Qytetarët shqiptarë mund të udhëtojnë direkt drejt Amsterdamit fal fillimit të operimit të linjës ajrore të mirë njohur Transavia. Me këtë rast, në pistën e aeroportit ndërkombëtar të Tiranës u zhvillua një ceremoni mirësardhjeje. Linja direkte drejt Amsterdamit shënon një tjetër moment të rëndësishëm për Tiranë, që vazhdon të zgjerojë hartën e destinacioneve direkte dhe të rrisë numrin e kompanive ajrore prestigjioze ndërkombëtare që operojnë në Shqipëri. Marcel Denoi, drejtori i përgjithshëm i Transavia, u shpreh se shenjë të ardhme të shkëlqyer dhe një bashkëpunim shumë të frytshëm me aeroportin e Tiranës. We opened up three flights from the Netherlands. Ne kemi nisur me tre fluturime në javë drejt Tiranës, të cilat shfaqin një potencial të madh. Më duhet të them, me këtë pritje të ngrohtë këtu në Tiranë, ne ndihemi kaq shumë si në shtëpi dhe presim me padurim bashkëpunimet e mëtejshme. Pier Vittorio Farabi, drejtori operacional i aeroportit ndërkombëtar të Tiranës, falenderoi kompaninë Transavia për fillimin e këtij bashkëpunimi. Kjo është një arritje që i lidh pasagjerët tanë jo vetëm me Amsterdamin, por edhe me destinacionet të tjera, pasi ky aeroport është një nga qendrat më të rëndësishme në Evropë. Shpresojmë që kjo linjë e re të hapë mundësi për shumë turistë nga Holanda dhe Evropa për të eksploruar Shqipërinë dhe bukuritë e saj të shumta, nga plazhet mbreslënëse deri tek udhëtimet mahnitëse malore, nga fshatrat piktoreske tek një kryeqytet plot jetë ngjyra. Kjo arritje nënvizon besimin e kompanisë ajrore Transavia në potencialin e Shqipërisë si një qendër zhvillimesh të rëndësishme në fushën e turizmit. Një faktor i rëndësishëm i këtij besimi lidhet gjithashtu me rritjen dhe zgjerimin e kapaciteteve të aeroportit ndërkombëtar të Tiranës, fal vizionit dhe investimeve të Castrati Group. Ambasadori i Holandës në Shqipëri, Renault Vos, shprehu kënaqësinë për fillimin e fluturimeve direkte drejt Amsterdamit. This will be an important step for... Ky do të jetë një hap i rëndësishëm që Shqipëria të lidhet më mirë me pjesë të tjera të Evropës dhe integrimi në këtë komunitet. Nëse mund të bëj një kompliment për aeroportin e Tiranës, kam parë një zhvillim befasues këto vitet e fundit, si në drejtim të linjave ajrore, por edhe në shërbimin ndaj pasagjerëve. Zoti Maksim Etemaj, drejtori i Autoritetit të Aviacionit Civil Shqiptar, u shpreh se sot Shqipëria ka lidhje pothuajse me të gjitha qytetet evropiane. Sigurojmë që aeroporti zhvillohet me infrastrukturën e kërkuar për të arritur kapacitetet duke plotësuar standardet e kërkuara, sigurojmë mbi të gjitha që qytetarët, pasagjerët të marrin shërbimin e duhur.